Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë në start. Tregu I pensioneve private ka vijuar zjerimin në Shqipëri për gjatë vitit 2024. Në tre mujorin e dytë të këti viti, si pas të dhënave të autoritetit të mbikëqyrjes financiare, u shënua një rritje me 8.29% e antarve të pensioneve private. E me gjitha të, kjo shifër vijon të mbetet ende e ullët në raport me numrin e kontribuesve në skemën e sigurimeve shoqërore. Lidhur me këtë çështje, do të diskutojmë pikërisht me eksperten e ekonomisë, një mike e mirë e këti emisioni, zonjën Teuta Nunaj Kortoci, mirë mëngjes, faleminderit që pranuat ftesën. Mirë mëngjes, faleminderit e juve. Kemi një rritje të reflektuar për gjatë vitit 2024. Unë e përmenda, të paktën sipas shifrave të tremujorit të dytë të vitit 2024, shënohet një rritje me 8.29% e antarëve. Edhe pse në fakt kjo është goxha e ulët në raport me numrin e kontribuesve. Megjithatë, deri në këtë pikë, si ju duket? Çfarë ka sjell këtë rritje? Çdo rritje, çdo zhvillim shihet gjithmonë si një element pozitiv, sidomos në këtë rast në një zë që është kaq shumë dominues tashmë në ekonominë shqiptare që flitet për pensione dhe njëkohësisht një çështje kaq shumë e ndjeshme, pasi në analizën time të paturit një pension në vlerë nominale nuk është më tashmë çështja e vetëm një individi ose një familje që e kanë këtë pensionist. Por tashmë është një çështje shoqërisë për faktin e thjesht të nivelit shumë të ulët të pensioneve dhe vështirësitë që kanë qytetarët shqiptar për të përballuar nivelin e jetesës. Ku flasim për një pension privat, ne mendojmë në këtë rast për një pension të dytë, i cili në momentin që dilet në pension i bashkangjitet pensionit shtetëror publik, ajo që merret nga buxheti I shtetit, dhe kjo do thotë në këtë rast që minimalisht, qytetari ruan thuajse të njëjtat nivele shërbimi, produkti, pra të njëjtën pushim blerëse, ose të njëjtën nivel jetese si edhe më parë. Edhe pse në këtë rast stregu I pensioneve private është I kufizuar, sërish në këtë rast rritja, edhe pse në numrat të kufizuar dhe në numrat të vegjël, është një lajm I mirë. Dhe unë këtu në këtë rast shikoj si arsye kryesore jo vetëm edukimin që ka filluar të merret nga qytetarët shqiptar për të menduar edhe për momentin ose për moshën e tretë momentin që ndalen pension, pra edukimi financiar ka rritur vëmendjen ndaj mjeteve ose ndaj produkteve të ndryshme financiare, të cilat ndihmojnë në një moment të dytë të jetës. Dhe elementi I dytë në këtë rast shikoj në këtë rast se ka të bëjë pikërisht me atë fillimin e të menduarit në mënyrë edhe më të gjerë. Ajo se nuk është menduar për moshën e tretë, por në mënyrë shumë kufizuar, sepse edhe për shkak të të ardhurave të kufizuara, ne në këtë rast kemi menduar më shumë, qytetarët shqiptar kanë menduar më shumë për sot, sesa për nesër kur vjen mosha e pensionit. Pra ky proces të menduarit e shtrirë për gjatë jetës është një lajm pozitiv. Dhe e treta gjykoj në këtë rast që të gjitha këto analiza diskutime, trajtime që bëhet në media shqiptare, ku edhe juve keni një rol të rëndësishëm, pra juve si media, e kanë ndërgjegjësuar qytetarin për pensione. Dhe atëherë në këtë moment ai fillon dhe mendon dhe për alternativa të tjera. Fakt ne e përmendëm që duket sikur pensioni si term është të paktën në mendsinë e shumë qytetarëve, është një term që I përket pikërisht moshës së moshimit, pasi ke përfunduar jetën aktive në tregun e punës. Megjithatë, nëse do të listonim disa arsye kyçe për të investuar në një pension privat, cila do të ishin dhe ndër të tjera, cila mendoni ju se është mosha ideale për të filluar të investosh në një fond pensioni privat? Do të përgjigjesh pyetjes tuaj nga e fundit, pra cila do ishte mosha ideale? Unë do thuaj që të menduar për një pension privat duhet filloj që nga momenti kur individi fillon punë, që do thotë nga dita ti e pare e punës, kur ai është I punësuar dhe në fund të muajit ose në fund të javës ose në fund të dy javësh do marrë një pagë. Kjo është dita më e mirë për të menduar. Dhe pse në këtë rast e nis arsyetimin nga pyetja e fundit për të përgjigjur edhe pyetjes tjetër? Sepse në moshën e rinis, pra nëse unë gjithmonë analizat e mija kam darë moshën në tre grupe të mëdha. Pra grupi parë, deri në 25 vjeç njëri u formohet, që nuk kuptohet studion me profesionin e ti dhe kryon formimin e ti profesional. Në grupin e dytë të moshës, 26 dhe në 50 ose 55, po të ndajmë në mënyrë të barabartë ose edhe diçka më shumë,
Atëherë njeriu punon, sepse është vital në forcën e tij fizike, për të siguruar të ardhurat për familjen e tij dhe njëkohësisht për të siguruar të ardhurat për veten e tij për një periudhë të më vonshme. Pra ky individ në këtë 25 vjet nuk punon vetëm për sot. Dhe në moshën nga 55 edhe më tutje në këtë rast kemi të bëjnë atë pjesën që është pjesa e moshës që 65 vjeç del në pension. Pra ky individ ka filluar të reduktohet pak në pushin e tij fizike dhe mundësitë e tij për të siguruar të ardhurat të dyta ose të treta pra nga burimet të tjera përveç pagës do jenë më të kufizuar. Dhe në këtë periudhë neve themi, nëse neve fillojmë që në momentin që dalim në punë, atëherë kemi një jetë përpara për të siguruar të ardhmen tonë në momentin që dalim pension për ta përballuar nivelin e jetesës dhe njëkohësisht duke marrë konsiderat gjithë të ecuri që neve po na jep ekonomia, të paktën në 4-5 vitet e fundit që nga periudha në Shqipëri për tërmetin, po në nivel global për pjesën e pandemisë ne shohim që kemi një ndryshim kaq shumë të madh. Globalizmi për 20 vjet mbietoi, zotroi tregjet, tashmë kemi një ndryshim shumë të shpejtë në 20 vite. Ndërkohë që nëse ne analizojmë ekonominë, kryesisht që nga revolucioni industrial në Angli, pra dy shekuj, më përpara neve shohim që këto ndryshimet janë bërë shumë të ngadalta. Tashmë ndryshimet janë shumë dinamike dhe po ndodhin brenda dekadës dhe jo më brenda shekullit. Dhe kjo në këtë rast i bën, duhet i bëjë njerëzit të jenë më të vëmendshëm ndaj asaj periudhe për të garantuar nivelin e tyre të jetesës, për të garantuar fuqinë e tyre blerëse, si edhe për gjatë kohës së punës, dhe njëkohësisht për të garantuar një dinjitet për jetën e tyre dhe një qetësi për jetën e tyre. Pra në këtë rast kur ke një garanci financiare diçka më mirë. Dhe në fakt po e shohim në këtë rast duhet ky pension privat? Në fakt po e shohim këtë mungesën e informacionit, zonja Nunaj, nëse mund ta them edhe këtë, sepse e shohim që është temë diskutimi çdo ditë. Nëse do të ishte menduar pak më herët për të siguruar pikërisht të ardhurat edhe një jetesë dinjitoze në moshën e pensionimit, nuk do të kishim diskutime të tilla sa i përket indeksimit të pensioneve apo kostove gjithmonë në rritje të papërballueshme për pensionistët që zënë një pjesë të mirë të popullsisë shqiptare. Absolutisht, po siç tha dhe juve, pensionistët janë në rreth 30% e popullatës rezidente në Shqipëri. Pensionistët njëkohësisht janë individët që kanë nivelet më të larta të konsumit social dhe mjekësor, ku flasim konsumit në kuptohet të gjithë produkteve shëndetësore dhe sociale. Pensionistët nga ana tjetër janë ata individët që janë më të pamundur, që nuk kuptohet ata kanë nevojë për shërbim, ata kanë nevojë për mbështetje. Dhe deri disa vite më parë, ta pensionistë mbështeteshin plotësisht tek familjarët e tyre, tek fëmijët e tyre, qoftë në Shqipëri, qoftë edhe në emigrim, përmes burimeve të dyta, pra këtë burimin e dytë financiar e kanë dhënë fëmijët për ta. Dhe ndaj në këtë rast është ndjerë edhe disi më pak. Po tashmë situatat kanë ndryshuar, kostot e jetesës si në Shqipëri edhe në shumë vende të tjera të botës ku kemi shqiptar kanë ndryshuar, që nuk kuptohet janë arritur jashtëzakonisht më shumë, nivelet e jetesës është bërë gjithmonë më vështirë për të përballuar dhe kjo në këtë rast ka sjell edhe këtë lloj të kurrje të ardhurave për secilin nga pjesën e familjes, duke marrë konsiderat që edhe remitancat që kanë sjellë migrantët në pjesën më të madhe për tyre janë përdorur pikërisht për konsum. Pra ne jemi 30 e kusur vite që mendojmë ende për konsum, pra për disa parashtesë për të mbuluar shpenzimet mujore. Dhe kjo është një gjë që neve themi akoma vijon këtë tranzicion ekonomik në këtë rast, që është një gangren ende e Shqipërisë post-komuniste. Dhe në këtë kundërshtim themi që tash fuqia ka filluar të ndryshojë. Por edukimi financiar nuk duhet ndodhi vetëm tek të rinj, sepse të rinj do dalin në pension pas 40 e kusur viteve, por edhe për ata individ të cilët janë aktiv, që duan më shumë se 10 vite për dalin në pension, të kenë mundësi në këtë rast për një pension privat për të siguruar në mënyrë që të sigurojnë, unë që gjithmonë një pension të dytë për jetën e tyre, krahas aty pensionit publik të cilët ata marrin përmes kontributeve të tyre. Sipas raporteve të ndryshme, duket se vetëm 5.2% e kontribuesve në skemën e sigurimeve shoqërore janë të përfshirë tek pensionet private. Cili është potenciali i tyre dhe ndër të tjera një pyetje që shpeshherë shtrohet është nëse këto pensione private mund të ndihmojnë edhe pensionet shtetërore. Në të rast nëse ne do flasim që mund të ndihmojnë,
do themi që nuk janë pjesë, pra pensionet private nuk janë pjesë e skemës së publike të pensioneve. Mm-hmm. Ato funksionojnë si një zë më vete, si një strukturë më vete e cila nuk ndërlidhet. Por ata në këtë rast ndihmojnë qytetarin në mënyrë të drejtë për drejtë që kur të dalin pension të marrin një pension të dytë, por në mënyrën direkte ndihmojnë edhe buxhetin e shtetit. Pse do thoj që në mënyrën direkte ndihmojnë buxhetin e shtetit? Pasi nëse ne do ta kishim zakonti në Shqipëri, që të kishim të pensionin privat, dhe atëherë, në momentin që individi del në pension, nëse supozojmë ka qoftë edhe një pension minimal 10.000 lekë, dhe merr një pension të dytë, 5 ose 10 ose 7 varet nga mënyra se sa e ka kontribuar gjatë viteve dhe sa është për llogaritur pensionin privat, atëherë do të thotë në këtë rast që ky individi nuk e ka më pensionin 10.000 lekë, por e ka 15, 17 ose 20.000 lekë. Dhe në këtë këndvështrim ndryshon tërësisht mënyra e të bërit analizës. Sepse edhe vetë politikat publike e kundërmeren, tashmë nuk e llogarisin si një individ me pension 10.000 lekë, por një të ardhmë më të madhe. Dhe kjo është pjesa e lehtësisë në këtë rast si e gjithë sistemit social në Shqipëri. Dhe ndaj në këtë rast unë gjithmonë në analizat e mia që nga momenti kur unë kam filluar të studioj skemën, pra të studioj shkencërisht dhe për gjithë analizat që kam shkruar ose studime që kam kryer për skemën e pensionit në Shqipëri, një nga rekomandimet të një çarçoshe mbazhës futja e kolonës së dytë të pensioneve private të detyrueshme. Dhe jo siç është aktualisht e lirë ose me vullnetin e vetë qytetarët. Pra në zgjedhjen e lirë të qytetarëve. Dhe do doja në fakt ta trajtoni me prioritet këtë pjesë zonja Nunaj, ishte pyetja ime pasardhëse por ju e përmendët, do gjykoni të arsyeshme të funksiononte njësoj si me skemën e sigurimeve shoqërore, pra për çdo individ që është i përfshirë në tregun e punës, është aktiv me një kontratë pune të kalojë me detyrim të merret nga paga mujore, si mendoni që mund të funksiononte më së miri pensioni privat në këtë rast? Unë mendoj në këtë rast që pensioni privat të funksionon shumë mirë edhe nëse nuk është e detyrueshëm. Mm-hmm. Por neve na mungon në këtë rast ajo që ka thënë kultura financiare në një pjesë të madhe të popullatës. Dhe nga ana tjetër, ne jemi pak vizionar në këtë pikë. Pra, të shikojmë, ku flasim tërësisht si shqiptar, të shikojmë të ardhmen tonë, se çfarë do ndodhë dhe si. Se të gjithë mund thotë e kismet se ka bërë diçka Zoti. Po se çfarë do bëjmë neve, mendohet shumë pak. Dhe në rastin konkret, unë shikoj në këtë rast si duhet e detyrueshme, mos si e dy shëmbë. Nëse pensionet publike nuk do ishin të detyrueshme, ju garantoj që jo, nuk do kishim 800.000 e diçka më shumë kontribues, po në këtë ja do kishim gjysmën e tyre. E dyta, nëse neve nuk do kishim një pak minimale në të përcaktuar në mënyrë detyruese nga ligji, si që është aktualisht, pra me vendim që të minisa që kemi 20.000 lek, unë ju siguroj që nuk do të kishim të pak minimale, do të kishim shumë herë dhe më tullet. Pra, shëshëria jonë, ende ka nevojë që ti ketë gjëra të detyrueshme që ti bëj. Ndërkohë, sepse shumë pak e kanë vullnetin për ndryshim. Okej, okay, pra shikojmë qështje reakcionin që patën nga ana bizneseve. Kur u rrit paga minimale dhe ne këtu kuptojmë në këtë rast ose kur u rrit përpara disa viteve përqindja për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore dhe ne këtu kuptojmë në këtë rast reagimit. Kështu që unë gjykoj në këtë rast si nuk kemi akoma gati ta lëmë në vullnetin e lirë të individit, sepse për të gjitha këto arsye që thamë, por duke e bërë atë detyrueshme, e ndihmon dhe atë individ për të menduar për një moment të dytë ose të tretë jetës së tij atëherë kur mundësitë fizike për siguruar të ardhurat më të larta janë më të kufizuara. Një pyetje të fundit, këtë herë jo për pensionet private, po për pensionet shtetërore, po flitet që pagat në rritje do të ndihmojnë edhe do të shtojnë akoma më shumë të ardhurat dhe buxhetin që shkon më tej për pensionistët. Mendoni që do të funksionojë kjo për t'i ofruar një pagesë të denjë, një pension të denjë të gjithë pensionistëve të Shqipërisë? Unë mendoj se është e pamjaftueshme. Neve kemi dy elementë themeltar që ndikojnë në skemën e pensionit ose dy tregues që lidhen me e para me numrin e kontribuesve. Dhe dyta në këtë rast me atë që quhet në gjuhën
ose në terminologjin ekonomike kontribute direkte, që do thotë sasia e parave që derdhin të punësuarit për kontribute të sigurimeve shoqërore. Dhe neve në këtë rast edhe nëse rrisim këtë sasi parash, ku kemi mbajtur të pandryshuar numrin e kontribuesve, që do thotë numrin e të punësuarve, ky efekt është do themi thuajse 50% ose edhe më pak. Neve në këtë rast ne duhet synojmë për ta zjeruar bazën kontributive. Që do thotë nëse sot kemi për një pensionist 1.19 kontribues, gjithë përpjekje duhet të jenë që neve të dalim nga kjo shifër, pra duke zjeruar bazën kontributive në numër individësh, dhe nga ana tjetër duke zjeruar ose duke zvogluar informalitetin, pra do thotë që secili punonjës të ketë mundësinë e deklarimit të pagës së plotë, dhe e treta duke pasur paga të larta, automatikisht neve do kemi mundësinë që skema e para të mbaj vetveten. Çfarë nuk kupton me mbajtje vetvete do thotë, sasia e parave që nevojiten për të mbuluar, pra sasia e ardhmeve që nevojiten për të mbuluar shpenzimet për pagesën e pensionistëve sot, të mbulohet nga sasia e parave që janë kontribute direkte ose ato që kanë derdhur të punësuarit. Nëse neve kemi realizojmë këtë, është realisht lajmi më i mirë që mund t'i vi skemës pensioneve. Dhe më pas, çdo rritje që mund bëhet nga mbështetja nga buxheti i shtetit, është një element i dytë. Po pa siguruar këtë lloj mbështetje, pra shpenzimet të hyra dhe të dalat në skemën e pensione, të jenë thuajse të ekuilibruara, dhe nëse ne do vijojmë të rrisim gjithmonë shpenzime, ndërkohë që të ardhmet i mbajnë kufizuara, është shumë vështirë që neve mund të themi që mund të ketë një rritje pensioni. Ndaj në këtë rast, duhet synua rritje e bazës, rritje, deklarimi i pagës reale dhe më tej rritje e profesionalizmi të punojnësve në mënyrë që të bëjnë një punë më profesionale, më produktive që do thotë më të mirë paguar. Dhe kjo më pas do përkthehet në anën tjetër në mbështetje për pensionistët. Teuta Nunaj, unë ju falenderoj për gjithë analizën dhe për bisedën. Faleminderit që gjetët kohë për të qenë në start sot. Faleminderit juve dhe ditën e mbarë në vijim.